Ditën e hënë, për herë të tretë, shorti në komisionin ad hoc për përzgjedhjen e kandidatëve jo gjyqtar dhe jo prokuror, do të përcaktojë përfundimisht 5 antarët për këshillin e lartë gjyqësor dhe 5 antarët për këshillin e lartë të prokurorisë. Pas dështimit të dy listave në parlament, të cilat nuk arritën të merrin 94 vota, ai sa duhej për të miratuar. Këtë herë votat në kuvend nuk janë më vendimtare. Edhe nëse kjo listë nuk merr 94 vota, sa thot ligji, lista me 10 antarët për këto dy këshilla do të konsiderohet e miratuar, duke i hapur rrugë ngritjes së këtyre institucioneve. Opozita nuk ka dhënë konsensus për emrat e përzgjedhur nga sekretari i përgjithshëm i kuvendit, pasi i cilëson si të skualifikuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe me probleme me ligjin. Krijimi i këtyre dy këshillave do t'i hapë rrugë ngritjes së dy organeve më të rëndësishme të reformës në drejtësi, siç janë Prokuroria Speciale dhe Byroja Kombëtare të Hetimit, që sipas ligjit krijohen 2 muaj pasi Këshilli i Lartë i Prokurorisë të ngrihet. Por votimi i emrave në parlament është vetëm gjysma e punës, pasi për të ngritur këto institucione që përbohen nga 11 antar, duhet të plotësohen edhe emrat e 6 prokurorëve dhe gjyqtarëve që vijnë nga brenda sistemit. Këto emra do të jenë gati sapo të kalojnë vettingun që është i programuar në fund të muajit shkurt, ndërkohë që e vetmja mundësi që 5 kandidatët që vijnë nga jashtë sistemit të mos miratohen është të marrin 94 vota kundër në parlament, gjë që e kthen procesin nga fillimi. 35 të ligjit të qeverisë.